Ndrojmë temë të informacioneve. Arbër Pajaziti për mes një shkrimi në rrjetin e tij social Facebook ka reaguar ndaj pushtetit lokal të Bujanocit për keq menaxhim dhe keq përdorim të parasë publike dhe pozitave zyrtare që mbajnë drejtues institucional në Bujanoc. Ai ka shkruar reagimin me titull Bujanoci si Zimbabwe. Kryetari Degës Alternativës për Ndryshim Bujanoc Arbër Pajaziti përmes një shkrimi në rrjetin e tij social Facebook ka reaguar ndaj pushtetit lokal në Bujanoc për keq menaxhim dhe keq përdorim parasë publike dhe pozitave zyrtare që mbajnë drejtuesit institucional në Bujanoc. Ai ka shkruar reagimin me titull Bujanoci si Zimbabwe. Ti je kryetari Komisionit për Prokurorime, Tendera, ta kesh daj kryeshefin në nënshkruesin e kontratave, ta kesh bab prokurorin hetuesin e keq përdorimeve, ta kesh bagjenak punëkryesin e 80% projekteve, a nuk është konflikt interesi ky? Kjo ndodh në qytetin e Bujanocit, por mund ndodh edhe në Zimbabwe, ka shkruar Pajaziti reagimin publik që ka bërë kundrejt pushtetit lokal në Bujanocit.